E thash edhe ma herët që Lena edhe qoftë një produkt nëse e merr, me atë produkt na tregon shumë benefite, edhe na bën me ndru menën pse ja vlen shega me qenë pjesë e tryezës tonë. Si që kemi ja ndru menën ke shikuesve tonë tash sot me informacionet që kemi sjellë. E realisht e dim që edhe thuhet, edhe ka emrin kështu edhe gëzon epitetin e mbretëreshës frutave, mm -hmm. shega edhe me ngjyrën, edhe me bukurinë kështu elastike që e ka, mos flasim për vlerat ushqyese, domethonë është mbret i frutave të shtatorit. Po. Nëse dim mi shfrytëzu mirë vlerat ushqyese të frutave, perimeve, kemi thanë sa herë që në kohën e duhur, në momentin e duhur e dim edhe mi rujtë, mi pregadit ato, kemi mi marrë vlerat ushqyese prej tyne. Shega është një ndër frutat që ka vlera të jashtëzakonshme ushqyese, ka veti antioksidante shumë të fortë, i rigjeneron qelizat tona që është qëllimi kryesor edhe i secilit prej neve në momentin që ushqehemi mirë për me ngrit imunitetin. Po. Përveç asaj, përmban edhe, rregullon edhe nivelin e gjakut, për shkak qarkullimin e gjakut, për shkak që përmban edhe kalium, ndikon edhe në tretje, edhe ka shumë, shumë, shumë përfitime shëndetësore për shkak të vlerave të saj që i ka. Tu e mhm. pas parasysh që është një super frut, është shumë i domosdoshme mu përdor në këtë periudhë edhe si i freskët, po edhe kombinimet edhe recetat e shegës, atëherë unë kum dasht me e zgjedh një recetë sot, e cila është eliksir i sezonës, okay. që bën mrekulli në imunitet, po edhe të njëjtën kohë të në këtë periudhë kemi pas shumë veshi na kanë dëgju teshme, kollë, grip, ftohje, edhe një numër shumë i madh i frekuentimeve të ambulantave, po, po, po. spitaleve, spitali pediatrisë, full, kështu e këtë rast në këtë moment na mundojmë me bo zgjidhje, për ftohjen, gripin edhe për imunitetin në përgjithësi, për parandalim, po dhe të njëjtën kohë për ndihmim të ato raste që veç për momentin Po. Kanë, janë smut ose kanë grip ftohje.